Aeroplan mbajtësja e re japoneze sapo i tejkaloi baza tishullore prej $5 miliardë të Kinës. Kina sapo ra në një kurth prej $100 miliardë. Ndërsa Pekini kaloi një dekadë duke i zhndruar shkëmbin koralor në murin e madh të rërës, Japonia sapo ndërtoi çelësin përfundimtar të skeletit, njihuni me J.S. Izumo. Për vite me radhë, Japonia e fsheu atë në sy të publikut, duke e quajtur një shkatërues helikopteri, por maskimi është zhdukur. Për çmimin e një shkëmbi të vetëm kinez, Tokyo ka vendosur një forcë sulmi të lëvizshme dhe të fshehtë që i zhndron ishujt stacionar të Kinës në objektiva miliarda dollarëshe. Evolucioni sekret i JSU-s. Për më shumë se një dekadë, Japonia luajti lojën më të shkëlqyer ligjore në historinë detare. Për t'ju përmbajtur kushtetutës së tyre pacifiste, ata ndërtuan J.S. Izumo dhe J.S. Kaga dhe i etiketuan ato si shkatërues helikopteri, pavarësisht një gjatësie prej 248 metrash dhe një zhvendosje të plot prej 27.000 tonësh, që bërtiste transportues aeroplanësh për çdo analistë në paqësor. Në vitin 2025, maskimi më në fund u hoq, ndërsa Japonia përshpejtoi një ndërtim masiv 5-vjeçar të mbrojtjes prej $275 miliardë, duke çuar shpenzimet e saj në 2% të prodhimit të brendshëm bruto, plot 2 vjet përpara afatit. Bërthama teknike e këtij evolucioni është një seri modifikimesh të veçanta që kanë ndryshuar rënjësisht ekuilibrin rajonal të fuqisë. Kjo nuk ishte thjesht një shtresë e re boji, ishte një ripërshtatje thellë strukturore. Inxhinierët aplikuan një shtresë termike të specializuar me bazë silikoni në kuvertën e fluturimit, e aftë të përballonte shpërthimin vertikal prej 3000 Fahrenheit nga motori një F-35B. Për J.S. Kaga, përmirësimi ishte edhe më ekstrem, duke përfshirë një rindërtim total të arkut nga një trapezoid konik në një kuvertë masive drejtkëndshme, për të minimizuar turbulencën dhe për të siguruar ngritjen e nevojshme për ngritjen me ngarkesa të rënda. Gjenialiteti i vërtetë i kostos së parë. Gjenialiteti i vërtetë i kostos së parë është efikasiteti i këtij ndryshimi. Ndërsa Kina ka investuar rreth $11.5 miliardë në zgjerimin e një shkëmbi të vetëm si Ferry Cross në një bazë stacionare, Japonia ka konvertuar platformat e saj ekzistuese të sulmit prej 27.000 tonësh për një pjesë të asaj kostoje, afërsisht $30 milion për fazën fillestare në Izumo dhe afërsisht $140 milion për riparimin më të gjerë të Kaga. Japonia po arrin gati 80% të aftësisë së një LHA të klasit amerikan prej $3.8 miliardë, thjesht duke armatosur flotën e saj ekzistuese. Ky transformim mbështetet nga blerja e 42 F-35 me skuadronin e parë prej 20 avionësh që bëhen operativ në bazën ajrore Nyutabaru në fund të vitit 2025 dhe 2026. Meqense këto anije përdornin në lidhje të dhënar standarde të NATO-s, ato ofrojnë një nivel ndërveprimi që LHD-t e tipit 075 të Kinës vetëm mund të ndërojnë. Një F-35B i marinës amerikane tani mund të ulet në një kuvertë japoneze, të furnizohet me karburant dhe të marrë një zgjidhje shënjestrimi të heshtur nga një E-2D Hawkeye japoneze, duke krijuar një forcë të unifikuar dhe të lëvizshme rrufepritëse që zhndron murin e madh të rërës prej $100 miliardë të Pekinit në 7 objektiva stacionar $1 miliard. Muri i madh i rërës kundër rrufes. Ndërsa Japonia po luante lojën e gjatë me flotën e saj, Pekini ishte i zënë duke zhytur rreth $100 miliardë në murin e madh të rërës. Ky nuk është vetëm një seri postesh, është një rrjet prej 7 bazash ajrore masive artificiale në ishuj, konkretisht 3 të mëdhenj, Ferry Cross, Subi, Mishi Fref. Për të ndërtuar këto, Kina përdori një flotë të dragash të specializuara për të pastruar me vakum mbi 13 km2 shkëmbin koralor, duke zëvendësuar ekosistemet e gjalla me mbi 3200 hektar beton të gradës ushtarake. Të dhënat mbi këto ishuj janë tronditëse. Secili prej 3 ishujve të mëdhenj ka një pistë prej 3000 metrash, mjaftueshëm të gjatë për të mbështetur bombarduesit më të rëndë të Kinës dhe luftëtarët e saj të fshehtë J-20 të gjeneratës së 5. Ato janë të mbrojtur nga një ombrele dendur A2AD
duke përfshirë bateri raketa Stokajër HQ-9B me një veprimi prej 160 miljesh dhe raketa supersonike anti-anije YJ-12B të afta të godasin një transportues nga 310 milje larg. Vetëm një bateri e vetë me HQ-9B kushton afërsisht $300 milion. Kina ka zhndruar këto shkëmbij në New York në disa nga copat më të dendura të rërës në planet. Por këtu është vendi ku investimi prej $100 miliard godet një mur me kosto të frontit. Betoni nuk mund të lëviz. Çdo koordinatë e këtyre pistave është djegur përgjithmonë në kompjuteret e synimit të flotës F-35B të Japonisë. Pavarësisht të gjithë armaturës së tyre, këta ishuj janë rosa të ulura me vlerë miliarda dollar, ndryshimi matematikës. Këtu e ndryshojnë ekuacionin 42 F-35 të Japonisë, secili me kosto afërsisht mbi $100 milion. Ndryshe nga J-15 të Kinës, të cilët kërkojnë infrastrukturë masive stacionare, F-35B mund të nisen nga JS Izumo dhe të rikuperohet në një segment prej 500 këmbësh rrugë të improvizuara ose dhe në një hapësirë të pastër. Në një përplasje, Japonia nuk ka nevojë ta fundosë ishullin, thjesht duhet ta kraterizojë pistën. Një AGM 158C LRASM kushton afërsisht $3.2 milion dhe mund të godas nga mbi 200 milje larg, shumë larg perimetrit mbrojtës të ishullit. Nëse Japonia nis një tufë prej tyre, kosto e përparme për të riparuar një pistë specializuar prej 10.000 këmbësh është $100 milion, ndërsa kostoja për të neutralizuar fuqinë sulmuese të ishullit është vetëm çmimi i disa raketave. Kina shpenzoi miliarda për ndërtuar një mur. Japonia ndërtoi çekiçi më efikas në botë, emeta fatale, ndërsa bazat e çullore të Kinës duken të pamposhtura në art, ato vuajnë nga një emet fatale e kostos së përparme. Ato janë ndërtuar për një luftë që nuk ekziston më. Pekini ka shpenzuar rreth $3 miliard për ishull për të instaluar radarët SLC-7, L-band dhe Ju-26 Skywatch, duke krijuar një shtëpi prej qelçi mbi detin e Kinës jugore. Këto sisteme janë projektuar për të dalluar bombarduesit që vijnë nga 500 milje larg. Por F-35B është një bisturi me shpejtësi të lartë e projektuar për të kryer një vrasje të eshtur. Strategjia për të neutralizuar këta shkëmbij në New York prej $5 miliard nuk përfshin një pushtim të përgjakshëm, ajo fillon me luftë elektronike. Sistemi AN ASQ-239 Barracuda i F-35B, një suit që përbën gati 25% të çmimit për $109 milion të avionit, mund të përcaktojë me saktësi frekuencën e radarit të një ishulli dhe ta mbush atë me zhurmë digjitale, para se garnizoni kinez të di se po synohet. Pasi ishulli është i verbër, pilotët japonezë vendosin në raketën Joint Strike Missile, një raketë lundrimi e fshehtë prej $3.5 milion, 900 poundësh me një rrezë veprimi prej mbi 340 miljesh. Mund të mbahet brenda vendit, duke lejuar avionit të mbajë një prerje tërthore radari më të vogël se një top golfi. Matematika e sulmit është e ftohtë dhe efikase. Një raketë vetme HQ-9B e përdorur për të mbrojtur ishullin kushton afërsisht $1.8 milion për goditje. Për të garantuar një përgjim të një JSM-je të fshehtë, Kina duhet të qellojë të paktën 2 raketa, një rrezik prej $3.6 milion. Megjithatë, Japonia mund të lëshojë breshëri JSM-sh dhe AGM-158, secila me kosto rreth $3.2 milion, nga shumë larg zonës së angazhimit të ishullit. Për shkak se këto raketa janë autonome dhe përdorin kërkues multimodal për të identifikuar objektivat pa një bllokim radari, ato afrohen vetëm pak metra mbi val, duke bërë ato jashtëzakonisht të vështira për të ndjekur nga sistemet e armëve të afërta. Japonia nuk ka nevojë ta fundosë ishullin. Duke synuar grupet e radarëve SLC-7 me vlerë $300 milion dhe depot e karburantit, ata e zhndrojnë një fortesë prej $5 miliard në një shkëmbë të errët dhe të izoluar brenda pak minutash. Japonia ka të dhënat. Ata kanë fshehtësinë dhe kanë lëvizshmërinë për të goditur dhe zhdukur para se Kina të mund të marrë një telefon. Realiteti paqësori 2026. Ndërsa JS Izumo i Japonisë është përgjigje asimetrike për detin e Kinës jugore, Pekini po dyfishon prestigjin e marinës së madhe.
Realiteti paqësor i 2026 është një përplasje e dy filozofive diametralisht të kundërta. Sistemi masiv i objektivave të Kinës kundrejt sistemit të sistemeve të SBA-s dhe Japonisë. Për t'ju kundërvënë kërcënimit të transportuesit rrufe, Kina po përshpejton tipin 004, një super transportues me energji bërthamore prej 120.000 tonësh që, sipas standardeve të vitit 2026, synon ta bëjë më të vogël USS Gerald Ford, me mbi 100.000 tonë, ndërsa Ford mbart afërsisht 75 avion. Tipi 004 është projektuar për të pritur mbi 90 platforma me krah fiksuar, duke përfshirë luftëtarin e fshehtë J-35 dhe AWACS KJ-600. Fujian, anija kryesore aktuale kineze prej 80.000 tonësh, tashmë përdor katapulta elektromagnetike për të përputhur me shpejtësinë e lëshimit të SBA-s, por i mungon qëndrueshmëria e pakufizuar bërthamore e Fordit. Ford mund të qëndrojë në det për 20 vjet pa u furnizuar me karburant, ndërsa flota konvencionale e Kinës duhet të kthehet në murin e madh të RR-s çdo 90 ditë. Por betejë e vërtetë e Kostos së përparme është në flotën e shoqërimit. Kryqëzori i klasit Renhai, tipi 055 i Kinës, është padyshim anija si përfaqësore me armatosur rënd që ekziston. Me 13.000 tonë, ai mbart 112 qelizat sistemit vertikal të lëshimit, më shumë se 96 qelizat në një fluturim amerikan Airlight Burger Flight 3 ose klasin Maya të Japonisë. Me rëndësishmja, tipi 055 ka integruar raketat hipersonike anti-anije YJ-21 dhe YJ-20, të cilat mund godasin objektivat nga mbi 300 milje largësi me shpejtësi që të kalon Mach 6. Megjithatë, SBA dhe Japonit kanë një armë sekrete, matematikën e shinjestrimit. Një tip i vetëm 055 kushton afërsisht $1 miliard, por ai ende mbështetet në grupe radarësh të centralizuar që janë të ndjeshëm ndaj ngopjes elektronike. Në të kundërt, një fluturim Arleigh Burke 3 i marinës amerikane, që kushton $2.5 miliard, është ndërtuar rreth radarit SPY-6, i cili ka 30 herë ndjeshmërinë e sistemeve të vjetra. Përmes rrjetit të aftësisë së angazhimit bashkëpunues, SBA dhe Japonia mund të lidhin flotat e tyre. Një anije japoneze e klasit Maya mund të qëllojë një raketë SM-6 me vlerë $4.3 milion drejt një J-35 kinez, që radari i saj nuk mund ta shohë, duke përdorur të dhënat transmetuara direkt nga një F-35B amerikan që fluturon 100 milje larg. Kina po shpenzon triliona për ndërtuar një mur prej qeliku dhe betoni, por Japonia dhe SBA nuk po përpiqen ta tejkalojnë murin, ato po ndërtojnë një rrjet fantazëm që mund ta çmontojë atë nga brenda. Kina ndërtoi një mur me rër, por Japonia sapo u shfaq me një çelik 27.000 tonësh. Rezulton se i pafundosshëm është thjesht një fjalë e bukur për një rost të ulur prej $1 miliard që nuk mund të ikë. Nëse ju pëlqen matematika dhe çipat e armatosur, që ju pëlqejnë të luajmë fshehurazi, klikoni abonohu, do të kemi më shumë.